Ty u maru brumi i suxhukut që tashti. Okej. Unë këtë tashti do të me nejt natën, 24 12 orë, edhe nesër mushet me zorë. Sova, Ua. Po edhe një herë. Ja u prisha makinën, po më duket. Komplet qysh ke shpatlla, do me onë, është coptu copat vogla, kjo hinë që atë e bëhet qebap. Jo. Si të bëhet qebabi, a? Tregojna. E boni gati. Gjys lope, a? Tash i O, të. qysh e ka kifa. Faton, erdhëm te fabrika e mishit, mishtore Mecgeraj, Pasha Halal Food. Pse është Pasha? Po, si thash atje, strategjikisht ja ku më gjitë emrin për me mujt me depërtu në tregun e etnomarketeve, se na shumicën e klientave kena markete turke, për shkak se janë të kretizuar shumë në Gjermani. E qartë. E tani na shqiptar, për shembull, ku nuk ka naj market shqiptar në ai qytet, shkojna te turqit për mi ble produktet shqiptare. Po, e qartë. E për mu listu ma lehtë te turqit, e kum zgjedh një edhe na shqiptarët jena pashallar kështu. Apo din pak ma zët një jena. E vërtet, Edhe po hije. për mu kon ma lehtë, ja kum gjitë Pasha. E ku jena Halal që to, ku jena që to, Faton? Na jena në zonë industriale, Stuttgart, zonë industriale, Franz Wachter Straße, Franz Wachter. Wangen thirrët si Stadtteil që thënë, kështu afër Wangen. Okej. Edhe E këto krejt jena fabrikat në qendër mishit janë? Stuttgartit. Këto krejt areali është prodhimi i mishit, po. Këto do Okej. më thonë na jena si zonë industriale e mishit. Okej. A hina mrena e këqyrëm? Po veç Qa do të ka? shku mu ndrru një herë, Po, po shku a? mu ndrru se nuk bën. Qa Këto kena po- me vesh? Mund është mishtor me pas edhe shte kena një vend ku shesëm me pakicë. Që që? Këto vinë klientat për shembull me ble 1 kg, 2 kg, 5 kg, ashtu gjë që po. Edhe pa shteta Unë pas me ke. di kallëzoj. Po, po, edhe Po u mërdhejshe këto. Po ftoft do të me konë për shkak të temperaturave. Këtu i kena këto produkte që i shesim me pakicë, tu fillu pej vishlev, pleskavica, qyftev, qebap, se ti dje se dishe cila qyfte, cila qebap. Sa kushtojnë shembull një pako me qebapa? Po dikun sillen rreth 12 euro, mos gabofsha kila për shembull. 12 me kila? Po me kil 12 euro. Që tu çka janë? Këto janë, si me thonë, barbecue për grill. Ah, okej. Të gatshme Po na i përdu, na i përbojmë gati, tani klienti veç e qet në zgarë. Ose mishat fresh. Ju nuk vini me qitë në zgarë, mundësisht, me thonë. Ore, po na preshne po çka. Ja, me zi duhet vetme. Po far suxhuke ai djek çaj Po, suxhuk. ki suxhuk djeks, pa djeks, po. Se do me thonë, mu me marros kryt në ta nuk ngina me suxhuk. a. Kryt suxhuk e kam. E peso suxhukin e ongra. Po bre, shumë i hesus po dukesh. Het zdokna. Që edhe Turqia, sa Qyre edhe ruko. Ka Paska. Ulli, ruko. Këtë kos, këtë Këtë tona. produktet tona. Okej, ajvar, a? Sëmborka. Po do të më shku mrapa, ne me hi tani. I fabrikës. Që të do të me hi e mi bo durt këtë. Qa kena me bo Po, durët? që unë të kallëzoj qysh do të me hi. Që që? Këto kanë disa procedura, këto do me thonë. Atje në Kosovë për gjos, po. Po edhe një herë. Ja u prisha makinën, po më duket. Mirë, hajde tash. Hin. Veç e, sa, të shtimi dur. Ma naj, qështu, që, qështu. Ah, okej. Hajde tash. Dezinfektuese. Po, okej. Mashallah. S'ko në Kosovë kështë. E analiza s'bani këtë gjakit analizan. Jo, boj, na Ma gjaku se- të analizat mishit çdo ditë. Jo, ne, Jena, jena të obligu. Masi i kalum procedurat e higjienës, do me thonë që. Këto ko ka do mish i blum që u bo gati për me hi mu përzi këto. Edhe ky bëhet qebap, ky hin që atë bëhet qebap. Jo. Si të bëhet qebabi, a? Tregoj, nashta mi anis ma mirë të procesit, Okej. qysh vjen. Okej. Biçi, A keni i lopë të vjertë dikon? ka, me siguri ka, që po këqyrëm, që qëto ka kanë këtë, ja. Oh. A pjo... Tash gjysat bika, jëm për gjysmu, dhe tash ju tregoj qysh e bën kasope e hjek pe jashtit, Okej. edhe tani e blujna që atje, edhe që atje përzihet, bëhet qebap, edhe me njëherë tani ja tregoj procedurën se qysh vazhdon tuti, qysh formësohet, qysh kryen. A pjo dhimën kur pe preni? Po. Jo, na nuk i prejna, na prejnë dikush tjetër, po nuk ka nevojë me të dhimë se ushqimin kafsh Zoti i ka çu për njerëz, është ushqim për njerëz, a kupton? Po. Kështu që është diçka shumë halal, edhe është fisnike. Po. Natyrisht na i kena halal, Okej. edhe. Do më thonë janë të kontrollume, janë certifikume, janë, se këtu në Gjermani është E ku është sikur janë këto? A farmacia, janë si ushqimi janë njëjtë. A hojnë ambientet mbyllën Ja, janë këto që janë të hapna. Do më thonë, na i Po. kena kvalitetin më të naltë. Edhe Okej. therrja kur bëhet, bëhet mënyra sikur të na, edhe do më thonë janë me procedura shumë shumë të sofistikume. E boni gati, gjysë lope, a? Kjo Që është është- koma e parë, si me Po. thonë fort e fertl thirret, Po. qereku i parë. Tash O, këto qysh e ka kifa. Cili o mishi më i miri? Më varet për çka. Për shembull, prej këtij qerekut të parë na e morëm krejt e bojnë atë qebap. Zakonisht nuk e bojnë krejt qështu. Po kvaliteti del më e mirë, se aty e ki për shembull një pjesë që ka pak më shumë dhjam, që i vyn për shije, Po. një pjesë që është mish, Po. shumë kvalitet, e na e morëm krejt qerekun e parë, e qysh është e bojnë ose suxhuk ose dhjam, e që kjo është Me mishin më të mirë, do me thonë ju e bëni suxhukun, E industria i merr veç do cupa ona Qato. shiu mesin, Po. e qato i shtin suxhukën qebap, industriale. Po. E kur artizanale, si këtu në herë në Kosovë, Po. është që kjo metoda që përdorim na. Për që ata Okej. kvaliteti edhe çmimi është pak E më që ndryshe. fabrik, a keni ble ju a çka? Po, ne e kena ble këto para 3 vite, edhe ka qenë ekzistuese në Gjermani, po e kena modifiku për produktet tona tani. A ka bo shtrajt në ble një? Po shtasin në shëndarët në qendër, po që? Jo, Fjali të e është prej. veç të e bo gati, A ko me na pjek tani, a? Jo, me pjek ma vonë. Ama djali të e bo gati mishin. Që ta mish, hen tani atje mu blu, ja të tregoj procesin kur të bluhet. Sa punëtori keni këtu, Faton? Në qitë fabrik për momentin janë 9 punëtorë. Non. Po, 9 punëtorë. A janë shqiptarë në ja? Ë, Shqiptari kena 5. 5. 5 shqiptarë. Okej, 5 shqiptarë, shumicën. 4 punë. Me qëto E qan, a? e qenë qëto, e qetë nalë. Qëto është kablumi, kjo e porcional. Qëto porcionohet, Au, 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 au. dalin që kopat. Po. Tash që atje hinë presa, me azot, Okej. është minus 90 gradë këtë tuneli, edhe që që aty nëse ndër mund është me marrë, me këshyrë, me ofru pak qysh duket. Që, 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 që. Tash që këtu janë këta lazerat, që edhe këta i kontrollojnë metal detektor, mos ka naj metal a naj sen. Okej. Me pos metal tani atje nuk e ka roboti, del për Okej. te. E çka i boni këto, e ngritja? E ka ngrit, tash që kjo është e ngrine, ka qanë. Okej. Kjo tash i ka minus 21 gradë, atje u konë plus 2 gradë, Okej. Këtu ka dalë minus 21 gradë. Që ky procesi i ngrimjes shpejt nuk ka shans mu kriju naj mikroorganizëm ose diçka e ndërprejnë gjithë shkapin, edhe kur të shkrish atje, është kvaliteti njësoj si me marru çat herë të freskët. Jo, okej. Se ngrimja E sa e bëhet ka- minus Sa e 90 ka gradë. jetë gjatësinë prej momentit që e hapti? E pej që edhe i shkri- pej që hap 24 orë. 24 orë. Masi që të hapsh, a deri sot e hapsh një vit. Një vit. Po, ta shpejt sodit, një vit kjo që në rënë, domethënë, E runë cilësi, e runë cilësi 100%, Po, sikur po. me kone freskët. Po, po. Është ata që bopat e ngrit posha halal food, është nëse merr të ngrit e çet e shtëpia të shkrin edhe e përzhit, është njësoj si me marr çat ditë që e ka prodhuar të freskët. Është cilësia. Interesant. Këto çka po ndodh? Ka nisë më më duke dhe burimi si qebap pak më duke, së di. Shtis të çaj ka thopi, a? E këtu tash roboti duhet me ofru nashta më afër. Ë roboti i merr pe atjehit, edhe i qet këtu. Që si shpire. S'ka nevojë mo, s'ka nevojë mo njeri. Çit pjesë e kena veç na në Evropë. Çit Jo. robot, është i marru me ekstra për neve. Ekstra për juve. Po, është, E domethënë, qysh, e kujna ke Për ideja? vishle ka, ose për gastronomi ka, Okej. për qebopan nuk e ka kërkush, do më veç na jena. Okej. Zakonisht qebopat Wow. dish dosh një njeri mi kop qitu. Po. Po e kjo na kurse neve edhe kohë, edhe personel, edhe gjitha. A lodhët ky robotin e erë? Jo, ky 24 orë punon. As po shumë vjetor s'lyp kë, as kur gjë. As Kapaciteti, rrogën e 13, po besoj se lyp. ky jam një më punëtor me shumë, Okej. edhe kapaciteti është tani, për shembull, 500 kg në orë me qëtë 500 kg në orë është Mundu kapaciteti. me prodhu, Wow. po. Edhe këtu Ej, do me etiketimi thonë bëhet shumë pak automatike. njerëz po shohëm këto, veç një kasap e pom atje ai që i prejke. Thash, Do me se thonë, janë nanë vetë, me shitje, me krejt nanë vetë. Mos të shkon teknologjia, ashtu i kishë pas një 30 a 40. Po, për para, para se mi marrë këto, i kena pas 25 veta, e kapaciteti u kon 50 kg, 100 kg në orë. Që, para mënëje. Dhe më thonë për 500 kg në orë, kishë duh mi pas një 100 veta. që po, po. Që do më thonë me Plus nuk AI. kish dalë kvaliteti Qysh po del këto tash te? E paketu me fulla. Që, këto etiketën e qetë automatikisht. Qa shkruan këtu? Gramazhi, Po, gramazhi, këtu përbërja. përbërja edhe energji sa ka kalorie këtu, edhe Edhe emra shqip, se çka. qyre shqip po Po, shkruajta, e ki po këtë këtë pjesën këne, e ki Kosovën Shqipnin, që është e Shqipnis, Aha. e Kosovës e Shqipnis, edhe shkruan qyfte qebopa, ne, qebopa Kosove. Wow. E, qëllimi final është dikur me mujt edhe gjermant me hongër produktet shqiptare. Okej. Na tash mas produkte që i kena tradicionale qebopa, qyfte, pleskavica, kena me fillu edhe me disa produkte që janë convenience e që i kanë veç shqiptarët. Okej. Jam të këshyr recepta, jam të këshyr recepta ilir mundësisht, Okej. edhe që i kanë në Shqipni, në Bregdet, që i përdorin shqiptarët. Aha. E tani mundësisht që janë me mish, natyrisht na jena me mish, e me i përpunu që ato. Për shembull, eksport a mirë po, ne eksportojnë në këtë Evropën. Këtë Evropë. Po, po, tash kem kërkesa për Kosovë, për Shqipnis, Po. e mi apru që bobat për Gjermoni në Kosovë e Shqipni. What is your name? Joachim Lux. What is your role here? What do you do here? My role is Produktmanager, also Oder machst du auf Deutsch Oder- und übersetzt auf Albanisch. Genau, Ti also- bën shqip, unë e të përkthej. Ah, Se okay. pjesëtar anglisht Ah, mirë. okay, s'mundet anglisht. A mundesh me na kallzu çish po doken? Was ist Ihre Funktion, qebopat? hat sie jetzt mal gefragt. als Betriebsleiter. Genau, është udhëheqësi, është, si me thonë, që i thënë jo, drejtori, jo, që i thëni, Drejtori çka operatori, drejtori operativ. qa, që ashtu. Was denken Sie über Cebapcici als Produkt? Kebabcici ist ein hochwertiges Produkt für, also sei es jetzt in Deutschland, aber natürlich auch im Kosovo oder Albanien, ein traditionsreiches Produkt. Und ich sage jetzt einmal hier in der Verarbeitung, wir achten darauf, damit wir natürlich beste Voraussetzungen haben, handwerkliches Geschick, aber natürlich auch die moderne Vereine. Man sieht ja an der Maschine, wie man natürlich auch so wenig wie also Produktsicherheit oder Foodsicherheit, Food Safety hinkriegt, indem man einfach so viel wie möglich maschinell jetzt auch macht, aber das Handwerk oder die Kunst mit dem Fleisch umzugehen nicht verliert. Ta spjegoj se ky është inxhinier i teknologjisë ushqimore, që ashtu bibika është shqip se e këshyra. Edhe po të thotë që qebopi është një produkt tradicional i Kosovës, Shqipënisë, që në ky, shumë produkt i mirë, i cilësisë shumë nalë, që e bojna si me thonë artizanale, po me maqina super moderne, ku që tash ma herët kvaliteti nuk i hup, edhe pse bëhet në sasi të mëdha, është tradicional, edhe është për ka higjiena edhe për ka standardi i prodhimit ushqimit, teknologjia e fundit, më maksimali i mundshëm për, si me thonë, cilësi edhe pastërti. Kështu del mishi, ha? Okej. E qërë tash kvaliteti, do më thonë qysh është, komplet qysh ke shpotlla, do më thonë, është coptu copa të vogla edhe u hi, edhe tash ti që të del kvaliteti i kësaj. Wow. Tash edhe këtu kapaciteti për shembull është i përshtatun me atë 500 kg në orë atje. Okej. Do më thonë këta Okej. duhet mi hek pe jashti 500 kg, mi blu 500 kg, mi përzi 500 kg dhe mi çu atje 500 kg, çdo një orë ka Okej, 500 wow. kg. Mi kry. Shumë morrin ku masane edhe dezinfektimet e kena një trup ekstra ta vini dezinfektojnë. Kur kryet këtë Po, puna, çdo natë dezinfektohet gjithçka. Çdo natë? Çdo natë do të më dezinfektohet. Është sikur në sallë të operacionit. Si tash ti jashtojnë, do me thonë, Tash këtu ja shtojnë përbërësit tjerë. Okej. Po. Krypen, biberin, vegeten. Mu e ty na shtojnë aty krype biberët. Ty u maru brumi i sugjukut që tash ti. Okej. Mon, këtë tash ti do të me nejt natën, 24 12 orë, edhe nesër mushet me zorë. A hahet qështo? Hahet, po mundesh me provu. Tartar. Bile, jo, për me ditë që cilësi e mirë, Po. kasapi që është kasap i mirë, ose menaxheri i mirë, e provon edhe kështu. E, që aty e din ti që ki drejt të monë se cilësia super e mirë. A po në dhënë me koptë? Po, po. Suxhuki do me thonë, qështo do këtë njerëz para se me hi në. E kjo është nëse një kasap guxon me hongër qështu, aty shko hash lirë. A po? A ku nuk e kop, thuja ka dalë se Gjithçka kur po guxon drejtë. me hongër qëto, e din 100% se është si lloj tatar, a Okej, kupton? okej. Për momentin, nëse e qet një pjot bukur, e dekoron mirë, i qet edhe pak vaj, Po, e rregullon bot tatar. Po. Është veç i ka edhe apshe shijen, Po, po. E djeg? Interesant. Bere me do buk, bere do buk. Bere me do buk. Vend pashtetës, shqetën edhe që shto, shqetën e në konzerva. Këto është tina, këto është tina tani në zorë, natën rrin, në mëngjes shputen në zorë, Puten puten.